e që tash jena gati. Kisha të që suni marët. Mirë më Roma. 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 Kur thunë e mirë më Roma, jo Roma. A dhe në mes nuk peshti me që. Se kjo fresina që shkëshyrkës dhe me ka ki me shtina i sen që të në mes. Mirë më Roma, jo Roma. A të foli me fresin. Mirë më Roma. Që njohën ishtë të mëropa, ta qift Roma. Jo, zbala është të me thonë. Mirë Roma, Klan Kosova, Robi Plakët, kur do në vetë, edhe këtë djele, falinderit publikun që kemi sonë të këtu, në ashtë ta s'kene më shashtris me të shomet e me vica tona që kemi në këtu, që këpë më do këtë kalëzën që asë vica. Në familje, po valojnë, që kjo është asë në familje, pojnë, hajte se, po dhe na me kesh, e të qesin qojnë. Dëna mi qitë qëto syza, më smenoni që po du mu bo frajer, po i kam me dioptri. Ah, Lashko, Lashko, kush më ka morë Lashkon? Kujna këmë të qinë, unë më ka freqit Lashko më shtuit. Ne e se s'ko lidhje, që kuj kemi aty në tavolin edhe aty në atroftin e sponsorave. Lashko është në gjyra e Gjelbert, që edhe syzat i ku morë qëtu pak si Gjelberta. është në gjyra e babës, bira ma e mirë në rajon, kur dilni me pi, bile për një mirë e mësë mjë dhim krytë. Kurse rrë drejni, në të zgëzëm ma prej kërkësh. Se pa të në gjallë s'kom. Rrë drejnë, falinderit që jemi neve për i ditës por, edhe për energjin që pjo jep shqiptarve. Se bëdhe energjia kjo nëve që dhe kur për t'in ty, po t'kallë zëj. Uidea. Uidea është uj maj miri në rajon, edhe falinderit që jemi neve, edhe falinderit që t'karon men me bu një ujtë mirë, se u mëtën të ju bo teste ujave në Kosovë, po dalin për qeshmës. A i qeshmës për dhjetë qëfarë është. Kurse Solosi, Solosi është a i fajtori për këtë zbukurim këtu që na ka bo në studion tonë, gjdo sezon, tre, na shkojmë Solosi dhe i zgjedhin, po s'ki qka zgjedh atje pasha zotin, veç me hi me sim shelë që shtë mjallë bo, dalin të mira. Kështu që ullëset, ullësja jem, divani, këto më smenoni që jënë gërzi, këto jënë tavolina, edhe kjo ullësja këto, kështu që falim derit, a, më starojnë adhe që tigrin makinirin më shef këta, së përdi apeshin e këtë. Kjo është leopard, apo? Dalmatins. Dalmatins me besht. Kështu që ka gjithë shkanë, së lësë mëseleni pa e vizitu në kilometrin e 4 të Prishtinë, Ferizaj. E, Midea, qëfar dirigju si ka mas pari, se këtë në heri këna thonë Digitran. Këtë të senet që ka i dhesë shumë televizor atër, i këna thonë Digitran, po ishin konë dirigjus, me këta e dirigjën pa isjen. E Midea është, s'ki qa fuaj për Midea, në gjithë që e prish, që ka thonaj. Klimat Midea janë zgjedhja ideale, a fa gjate, se këtë dimën, le që ka po betë dimi mi mërdhik shqiptartë, po ka me konë edhe shtrajt e bretë. Qyshë të dinë me shtrejtu gjithmonë keci, a? A janë tërqelisht atë kecit. A e me mësteshe, vi që i kërmë fakak mësteshe, që në ishtë të... A, o bëftë atë, po? 196% shtrejtë e ne, të ranë në shqiptartë. Edhe, do me thonë, 67.000 familje ngrohën edhe ftohën në Kosovë me Midea. Ja, unë e kalume e këmë bërshën të forë të atë forën. Dirigjusi për mi ujdea, që ka bëhet? Midea. Ku e dirigjusi? Midea. Ej, trejnën e ki gej, ftyrën e ki lëmë, bëthën e ki okej. Kurse një rrymë me Midea, do me thonë,
deri në 40% qeveri, nga qeveria për termopumpat dhe klimat midea, du me thoni kurseni, subvenciona, edhe e kanë shumë të fort, kurse rrym e knaqe gjepin, nxeht e ftoft, gjepin plat. A i bosi, këta e këmë thonë shumë mirë, se këta e kanë sloganin i bas, pa i bas, je për mas. Dhe me kënesë se ki aplikacionin e i bosit, ose s'ki konton në i bas, ti je për mas. A o në pa hiri, pa e dica që e kanë që sloganin e para një dyjova, as disa këmë thonë, thash kush nuk o i bas, i him për mas. Thash nështë dikush edhe ma mirë, ko të qef mi hi për mas, edhe s'qel hi që i bas. Po, më është mirë me hapë një konton në i bas, sepse paguni fatura, denimet kerit, uj, bërlogu, për krejt, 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 që ka keni për mes i basit, i bëni këto sene. Po ju që jetoni në shtetet e jashtme, sidomos të Evropës, pa asë një cent mundimi dërgu pare familjarve t'juj. S'keni nevoj me qelë konto, veç shkonin bankat e juj atje që i keni plët kontët me pare, se ju keni, e këtu familjarë të ju i keni pa pare, kështu që ju shkonin bankat e juj, këta ta nisin i banin e i basit, edhe ju i nisni paret, mrena sekundit mrim paret në Kosovë të familjarë të juj. I bas, faleminderës që je me neve. Une, por tu të sponsoroj e kësha bu ma vonë, pi të regoj barceretat për sot që i kemi. Në kerë, gruja me burë, edhe pi thot gruja burit, o burë, ko kënë furë në diçka sëtë, o freni dërës është, ej, lëpë, lëme se prekë. Ta është modelit e reja e kanë frenën e dorët edhe poshtë. Në të nëse anë është në majtë që të me ngrej, po modelit e vjetra e kanë posë frenën e dorës këtu. Edhe pak do këtë si një farë, sa e një që shtu. Edhe ajo hinë kërja ka qitë dorën burit vetë, kështë hajde burja ma përshkojnë, ta është edhe hëpë. Ka menu që është në formë buri, buri nuk ka konë në formë, po ka konë frenën e dorës. E, përsheni plakë, një femën me cicat mira. Të më hoja, ma shala. Përja bënë qika e mirë, për të dhonë 100 euro, lema ta ka shenjo në cicë. A e normalo të ogjë, që e të fojsh të buri plak. U, 200 euro për të dhonë qikë, veç njerë lea bose takis njënën. Të një mesko kë normal. 500 bocit edhe e të shetë me një farqoshe atë që i këndë të që ku i ki 500 euro, më su po për të dhisë, në këtë farë krize. Ajo ani, vetë sa u ma shpejtë dhe më së nashe dikush. Ky lëshka, të e mojtë në gojtë cicën, prej që pe heka ajo qika, prej që pe heka ajo qika, s'ko, tha u hoqë, tha, a dhe ka fshën, se metëm që so, u o bocit, ku me ka fshu, ku të centin s'ta këm. Unë e mënua që a i dhëmë s'ka posë, adin? Edhe në mënua që ashtu, adin? Dhe me këdhëmë s'ka posë, po a i pare s'pa s'ka posë, migja. Bëllë, pesë këka konë. Me në tërë ngutë që të vitës, edhe t'i pëllë. U, këta e në të maqëdënisë. U, hoqo, me i vjedhë 7.000 euro, a hi në gjenem? Hoqo, në gjenem hishë, ama nësa t'i është gjallë, dërnëshë si pa e mnaune. A që kjo, doktor, që akon bëhë, tha, ke dollë, tha, me diabet. E, seksa mu i me bo, tha, dashnia mu i me bo, tha, tha, vetëm shpe, tha. Sa, tha, se tjera t'jen, tha, shumë të ëmla. Dhe me thonë, heq me gru, mërsh me bo seks, tha, se me tjera zë më thëzhen shumë të ëmla, e ti me diabet, a përkutën. Me në tëra e martua loa, jo? Ej, trejnë në kikej, gëni mu. Sonte, e kemi një musafire shumë të lezeqme, që ja kom vjedhë profesionin, se ajo është
moderatore, e unë jëmë bu moderator më njërë mas pandemis. Po, halos jëmë, së me me thonë që jëmë moderator, unë jëmë ne, ditën kamarjer përnoj, në mromje përnoj në hotel recepcion, am ke po frëzine erë, jo se të shka në hotela. Please, welcome, Binde e Nigoti. Tre goti tash. Please welcome Margareta Gjeraj. Margaret, mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Faleminderit që ke gjetë kohë. Apo të pëlqen? Tepër bukur. S'na ka orë frësina, se kur djena e frësina kanë këtore. O, frës, duja. Qërshia. Qërshia, mbi tort, këshon e tort, ja. Jo, e kam bendin shumë të mirë, edhe frësin e kemi shumë kanë këtore të mirë të qi. Rehat. Edhe studio, këtë kush po vjen, pi pëlqen. Shumë e bukur, s'ka arcyje, mos me i pëlqy. Po, ti... Dy vjetë e ke pasë përmdo këtë ne ke përnu. Po, që ashtë të diqka. Ke përnu si moderatore dhe ke pasë emisionin tënë. Ta kom po, ke pasë me do perde të zeza, më rapa me do sene. Po. Edhe na e kemi pasë ma black, ma ze kemi pasë të dy vjetë. Po, kjo sezona e re... A mo shumë gjyra, ta është sezona e re, ti për bukur... Përshëndetje, tepër najs ko ka rehat, dyqysh kisha nejt ma gjatë, se rehat qëtë. Rehat? E të përrume e sana, jo. Qa për mirësh? Qëta është bëti avgjike, jo. E, që kjo është ullësja që na sjellë solosi, do me thonë, në gjdo epizod, jo, po në gjdo sezon të rejë na sjellë këso ullësja. Pse kjo ullësja? Është shto boshe. Boshe? Së është e thotë. Po shrazutën e frëzina, qëtu i kena orë që 3 vjetë, vishë moshkuj. Edhe... Masë shumë të këzotë frëzina, nëse na vjen një femër, po... Po u lënjërë provo që shpë do këtë. Amo, a i ke fshi se kuro kohën ka stroke e shkilë në të. Shtë që... Më falë në kulë në onë. E, po. Po se gramozja të rukon pak ma i troshe, vike me sëndeqë të. Shmisha me kalli u kënina, ta është të mojë ditë. Që hajtë për provojnë njëre. E fshime o ka do këtë, mirë. Që edhe një telefon, ta jopim nëse u në shtë. Edhe pa të shkon me fustan ma mirë. Po dhe kejtë zërë, shumë bukur, tepër najs. Po më shkoj ka. I basin, po. I basin, po të largëj për momentin, a min njerë dush me shku ma një me qenë një kontë, se pështon. A ki dikon jashtë? Po, sa të dush. Po, zërë, ti kretë jashtë i kam. Ku i ki në Kroaci, a ku i ki? Edhe në Kroaci. Shëmita me njerë. Kroaci, Gjermani, Qeki, Italin, të në verë. Po, gjithë ka ka. E më falta është se... Vesh qështua, duhet nëj kontrolë. Jo, kontratër, me njerë kontratën ty me ta bo, me njerë qëre, qëto... O, jo, këtë ku ka një letër qika që e ka shkujt në shkollë. A, sa një zeqëm. Vesh, me mujtë me poqa për shkujt, njerë se prishë, roses are red. Hajtë se mandej, s'ka lidhë. Blue, you are my dead as forever. Që lëvët, qëka jeme. O, zemra. Qëka jeme për në shkollë. E, pas në morë me veti, kontratën të shkujt në ty me njerë, hitë së problem. A je? Jam. Pej, dilë, e kom për morë më safer, a kina i deti, ke posë 2 vjetë. Po, e më faktu në këtë personin që përmbja men nuk e kom pasë mësafer, ti e ke pasë më doket njëherë. Edhe kesh këgjari si i kështu një jetën e vetë. Kush? Fatosi. Fatosi, koka kreziua. Po, koka që ke tjelën e koka. E kom pasat më të konë me këta të bendit vetë. 4-5 veta. E tash veta, na vjena a thu? Ti shok e ki, sigur, hajtë të rënjë. Shumë jana, ne kom atë. Hajtë provo, të rënjë të shojmë. Qaj ka punt? Qa ka mi pas puntu me të bothmi? Në qëtë krizë. Në të shaj, ma imon, a ma njohët edhe numërin e këtu i ta, të klanit ta? O, më falj, më falj. E baba loki vetë që atë jenë magra, fasnafira atje, që e kanë.
Të seq? Ku jo loq? Qa e të thonë, bre? As po ka kush me takshyra? Me kunë si ti se kësha buheq be fatë asa përshet, ashtë edhe me mojtë edhe. Qen nga të klonit? Po është zëti më zbajgore, apo a më nësh marë zemre e më sena me të keqë. Po më nëjë sena me të keqë, po qështu qështu ndodhit kalë zë e kur djenë këto. Për sa më nësh marë? Kumëre? Të thirën këta Big Brother mi ly do hekra. Kështu i ly e shpeci. Ta o zemre të qa bëni. I pas ke ly e dhe këto. Kom shuset barë dhe ke pas e dhe këto. A e zbo? Ku e lësko? Qa bëni? Ku e? E, kë ju vëno, që kë ju vëno atë ajo, a? Gramu se, vëno atë ajo, po. Cili, o, balë, loqka! Ku e zemre? Që shu e? Qa ko ama një drëm. Po, që po dhjusha? Ju e një? Problem, po ka me përta. Mjaftushëm, cili është ma i madhej. Po, bravo, e ka mojt men, që është mos një. E, falëndet shumë, knasësi se të shti kryjës të hekët. Po, po, qëtina me muzik. A? Po, qëtina me muzik. Hajde, okej. Hajde. Me telefon a kështu? Me kryjsh. Okej. Please. Please welcome Fatos Kryeziu. A, nanën e sërve me Naponjen, me thënë qërë shqiptarë të kërështë. Qështë dinë më plasë, pasë, a zërë. Besë për qëtëtë, qështë kom qëfë. A thua në shojnë? Unë edhe Napolitonë ka kërë përbleka e njështë, dhe manën e në shkive, kënë me më po. Ne, së në thashë sërve, pak ma i kulturumë, të jetë e shkive, a? Ska lidhe? Unë e kësë mëjë, s'ku mëjtë kur mjë thonë kërë fote. Ky i me qako të rejtë. Pa tësë qako lësh. Qështë qa dole. Pa shazotin do të gjirime bre me këta. Për vitrinë e sanë këse, a? Jo bre më ka firë, mja u grynin gjyrë një fari idiotish, ku ja u kësh lykë keqë. Qa të zezë, a? Po. Zezë a problem bërë. E vërime s'ku në rafia baba. Po, zotin. E qa baban? Mirë, ju i ka humë bërkuleta. Po, e mirë në gjithë këtë. Durat e shpja më kështë gjithë Maria. Po. Kërë e këqiri të hongën Martia. E, i një, dy, tre dhia. Ndo, në krish. Fatos, që ako të rejtë dhe shkatë të lush? Flatë sanëve, po përnoj këza, po ka fundi, adhe e shesha kjerët fort atë na fëshëm. Po. O BVA, Mercedesim, të ta... Kejt, mapi, mapi, treja. Edhe, benon për shtetin tënë, thutë qa mund t'i prodhojmë në asë i shtetë. A pëtën? Shqiptarë të, ha? Po dhe... Shtu me këshyrë hëllë hëllë, kur gjo? Kur gjo? Edhe më të qëllën si nga të gruja, dhe... Që njësit të prodhojnë djollë. Që e të thomë, re? Po vetë si popull s'kem qa prodhojmë se në kire kështë që prodhojnë fmiko e nërë, më shëka një. Pas dë qikave. Pas dë qikave. E pora 15 vjetë, e dyta... 12, nese dhe një e kom... Asu e dhe këta shtë djohë. Gruja, është gruja. Por zotin. Po, valoj. Qa me po? Ani vol mirë, po të shpa zotin. Qa ke po, djallë ke po? Djallë, djallë, kom po. E, falëndet shonë që më madhëra një djallë. Ish këna atësi, valoj. A që kjo e të këmisha kur të linë djallë, apo? O, që që për është adit. A në fajtë se pas në adit, atë janë që të fërë. Këtë gjitë, papë se, bre. Ajde për harë koftë. Qërë qërë pisi ku i ka gjitë. Quni babit mashala, e ka babit mësela. Quni babit mashala, e ka babit mësela. Muzika
shala E ka babi për sena Quni babit ma shala E ka babi për sena Ma quni babit ma shala E ka tosi për sena Quni babit ma shala E ka babi për sena E ma pe këtë mbët mikrofon Shëshana, i ta në spana E, falem dirë, shonë E, ku e deshet që unë i babit, unë e kam ngrun me pej Shqipnis, kështo. A pu, me prej ordja? Qëto thash më s'ke folë ajsa me lirë? Jo, pa shumë, jo, a? Ka shunë një të drejër kërë, jo, dhe po mo... Ta shere që kam mirë, e, ishën, më falë. Ave, s'ka lidhë. A ma ta ku morë një të mirë me të shku, se që shishe pas vesh. Po, dhe kombinim. Zhelë bërt zeja në këni. Që edhe kjo me mosh për shkoj ke. Dhe me thonë... I fshi gjama të shpia, se... Po valojnë. Të pështonë, se o material për gjama. Edhe jo, po që një dytis që më shku në fitness, do është ta kështu mi dhonë zërë shumë. Pa, e pash, pa. Se dhe gjashin të kështan dirë. Kështu fatës, ti po i fshin gjama të shpia? Po, zahonisht i fshi gjama, po të shpia, se... Pe koordinoj, se kur përbëjshë shumë fëmi, ma ne po problema, pëtën? Pe koordinoj, i gjiroj, për shumë, që kam i gjiru për 6 mui, mund ki ka shpia, ma ne vishë të fshi, të fash lajis, të po kejt. I kam të kejt spreja, sana. Shumë interesant. Qa dole ti e... Jo, valla, qa e qështu dhe dhe one, dole asë i musafir, po kalova, këne i këtë... A më nështë e sa të kryba me Robertin, dhe lë pret në anker. Ja. Shë një gete e prej, shumë. Qelësht, shko pret në lësho klimën, te vesh të krybe, Robert. Sërë ahat, edhe paska dhe këtë klimë. Qëtë, paska, edhe vishë pak. Ajde, kush është? Shmonet me kontash. Alo. Ha? Asa vrije. Sërë, sërë. A jetë të në këqyrë, të shëndetje, në Londër është. Sabria, tëla. Sabria, qikallës temë është pa martu. Ka të në e fmi? E pësë, për po më vjenë kësë që shmi thonë është. A më në të më abo një djallë, është pa martu, për më abo një djallë kësë. Po dëshmarë të këtu në Prishtinë, valojnë se... A ki i vizitë, ja? Po. Do. Êshtë problem. Ani, qëta është ja ka zë Instagramin e kretë? Kalëzëj si plomi banë. Po në me hajtë një gjopë, po, a më po gjopë, po tashe ka kuptu që... Po jo, oke, se logika ke kjo, qësh po më lidhën senat një, ta konë fatë, shonë. Masi e lindëm, djali lindi carski, kështu, abëtën. Edhe e lidhëm zorë... A, sa këtu dohtë në bilikë, se më nëshme zilë? Po, po, e sa këtu me dohtë me kejtë, një stërnon, asë e diçka. Edhe me gru thash pe lidhëm, së përboj më thash që, adhen, t'ja nisi me prodhu jashtë. Që që më lidhëm e këtë që kënë halë, s'pa problem. Por, zotë. Po, valojnë, po, më në shkoj. Yes. Margareta, ndash me ditë fatësë. Kjo... Alo, se ka njësë me përnu të na? Okej, po mëse merë një valojnë. A? Se, amore. Qyre, me hinë punë nuk është hajtë vështë të bitë trupin, a bëden? E vërtejtë. Ndush me bëti shka, qa bëne të i veshë kënë të latën, pa, ku me në shlu që të, sa veshë me në shlu kënë të latën. Se i ka marrë informatat ma herët për që ato klute. Qa të informatat? Ka pas informatat ma herët. Qa të informatat? A këtë me prej një më? Ja, e lezet, ma vrat. A jo, ta është së ndrejshme. Jo, jo, e ke bori fresh, pune i skenografin këta, shumë mirë këta. Tepër. Ta skenografin. Ja, ja njësë me gjeru se tepër. Po, valoj. Po, nesër, si provë për bëjmë, nesër vim edhe njerë e gjerojmë 4, qa ka lidhë i liri, jam. Po tësë që e të vëzitë për një mes e përmene një ge... Ge mbh, ge mbh. Shtët garë. Që e në shtët firma, ma? Po, o GTB puna e fmive. GTB mb. Po, shumë fmi. Ejo GP kune madhë. Po, e që është kur thira djebre në telefon, dhe ma që u një foto, dhe që, kesh të haru këtë. Po, kesh më prizren, ke nona pa qef, straj, me tension e ke me posh, me fmi. Keti me fmi, po. Edhe, nuk më isha me shkruti, e po ta bëjshme me vojtë. E, di, se në stop që ishe vojtësa. Edhe, tash, se kjerisht, as tri avi shkretit që ka arë një jetë të onen, imagina. Edhe, më rrim të shpia, u ratun hinë fëmi, qikat, gruja sene, unë unisa mas të ne, harrova këpek. Gjallë, më shmë ka që një fëtë, që? Ma mësu me qikat, ashtë këpa. Ma ndeja, buna një live të buna, ashtë se kesh e harrova këtë mutë.
Edhe është tina vrana. Po këgja e asit, është faktor, për në zënë venë në shpe. Edhe ko këgja hargjime. Pa, e të s'ka lidhe, nuk pyëtën për fëmi. Ja, bu që se qikë zollës dhe më një, ajo të amon edhe ato, edhe këto këtu. Ani, bërë, sa ma shë, a e the për Instagram. Mosh me bo një marveshje me të. Për une për mosh se këshyri, s'ka lidhe. A e ki për shumë i publiku në jo, mra pa? Që ata dytë me flok dreda. Sa ki publika? Qysh, jo, mëre. Që ata dytë me flok dreda. A e një vlasë në bineqë. Pasha babën kytë, jo, unë adin që... A jo, ha? A jo, si të atë herë s'ka lume. Adin, falë, adin që a menova. Unë e menova që veç unë jam t'u i po. E thash, adin t'ja u këthej shpinën këtë më spima. Falë, po, se s'desha, a jeni live a jo? Falë, pasha zotën, falë, ha? Se menova që këm lujtë... Që kësë orë dhe allo që këj bari? Vënut... Menova që pjusho vëshunë... Shëk me gravuzin... Po shëqër që pëshin një dhe ju, se në tutafës... Jo, jo... Në tutafës... E, ka pi një birë ma erët e ka menu që pi dokën, atë ka thonë më s'foli... E, be, fantastë... Që dhe kameramona paske, a? Qarës po kam... Se gjerej ka deja me telefon, nuk dil ke mirë... Nuk dil ke mirë e kina morë kameramona, që tash... Kompletuam, shtash. Do të kompletuam, shtash. Ja, për në me, shtash më kam bëtë dy qika. Veç që ne dalimi me smeja dhe te, që ti e ki vish një djolla, unë i kom që sot jem dikaj. Qikat më ka rritë ma shala, veç që ki mentori, për të ka zhej. Shtat djem, veç një e ki shumë të vjetër, shtash. Shë e kam të vjetër, ato du me ndru, shtash. Qaj mi syza, po. Du me bu me qikë të hollës një djolla. Balën si e. E, lezet, apo kënoni na i dorsëm, na i kong, na i sen? Qka s'knojnë këta, qka s'bojnë këta, qa do me knu të patës te? E kënoni na i kong, mu i me knu atë kongën teme që i kom një. Në tëllë të... Se më të nëmë që... Po të se më të tëllë të gjashtë në linë, da? Po të tëllë të nëshe, mëne, po të tëllë të 3-4 e kom bo, që atëllë. Një kongë e pa ta bu. Për me të stilashe, a e knujna me vend? Po, dhe. Vish, kena me ta bu këtë zhondër tjetër. Për me kjo kongë që jam, jam. E kom spotin, 2007 në bu spoti. Është spoti parë në kintëna, dhe më thonë që është gjiru me aparat. Aparat? Me aparat. Dhe më thonë, dhe atër e në gjiru me kamera. Po, me kamera. Me aparat, dhe më thonë, foto, po që dhe të tira. Digital kamera. O, digital kamera. Digital kamera, po. Yes, everything in the morning. Edhe, që a kemi jek me mund të uoj, se u dashke kapak. Po, së dasht me që mund të uju aparatin. Unë i rash për shman. Unë i rash për shman, mani. Të e po mund të uoj, të e më që a kena jek me mund të uoj, se këta të e që mund të uoj kamerën. Qëku e që këshra. Qërë dhe për kohë në glop. Po na që të era në përgjithë. Po, valoj, ama për thmi. Mane në nasi fmi, a fmi, po lept. A për dinë. Lept se vesh pip shenë, sytë pra brana. Si na po të cëllak më të një ti. Po që u po më të. Para 50 vjetë e kërë në Turqi. Lezat. Kala blak i në konë. Qa kërhat, aj zotë. Aj zotë, aj zotë, ma. Ta natë, vrrr, vrrr. Ti edhe gjevë da kërhat. Edhe gjevë da kërhat, ke po ti zonë. Unë e qutë, ja, kom shu pak barë. Shu pak barë. E kam edhe moshën. Që që ishtu me trup një me, apo? Pa i mirë, valaj, pa i që mund tona. Ha? I kom mundësim. Qysh? I e ki kejtë, bërë këto. Jo, jo, veç më duatë. A, kështo, mi, okej. Ja, së shtrejtë zbejtë. Gjalli, o në gji? Në gji e kam. Ti e ki, ha? Pa e kam, pa. E kam edhe në gji, po për do të mja një mu edhe me këto tjerat. Me formula. Mu i mja o demonstru qysh i e për të gjini, nësë kështë dënë e pak. Kërë me kom... Po, alloj, e merë krahon, kërë e merë bebën, e qëtë në... A, bu, në është veç, veç, veç... E qëtë këtu, që krahon duhet këto, a, bëden? Po. Edhe dora e djath... Dora e djath, jo, ka me e po, dora e... Qësë mërë shkom për funi gjinit, edhe veç e nëzirë shlap... Edhe e në shatë djath... Shlap shumë e... Edhe njerë... Eju... Una e budalës... Pa, të shumë... Shumë kemi kërë... Vete e kom një pytje, tash për juve që keni edhe qika dhe djam, a... Shue... Ka cila është gëzimi, ka cila është gëzimi maj madhë, kur bëni qika dhe djam? Seriozisht me t'kallëzua. Seriozisht, kallëzëm. Okej, këshire se unë e kom dy zhinit. Por qatë... Qika të para e kom... Jone, dy zhinit, i kom fmi. Për mi po vlasë, patat. Po truni, pro dhonë, humor të në kohën të une. Qikat e para e kam në mosh, në më thonë, mas dy muje.
kantin. Dibja diferent. Dhe tash gzimi u kohet qatë të qatë, adhen. Gzimi në poshtë, a, po më nënë kështu për gzim. Te djali është 12 vjetë pauza në mes, të më thëmë, po... Nuk ka gzim, gzim veselja, kja. Edhe ai gzim Nika, kanë thonë, është i Amerikës. Nuk ka gzim Nika, do më thonë, si me qikën. Adhen, në për qikën e para, alo, gzim Nika e mdel, adhen, oh, se o qika e para. Vesh, për të kazi, ka me ndryshu. Po thua. Sot janë isa, alo, bebë, është ajo era të bebë, që i vjene... Po, ja, be se djemë në jena Kastraveca. Na, këshyrim, dhej, si të bëhet puna me, me umatu. Ma, jera ti thash kësaj. E gjithë një gru. A këshyrë baba për male në i banes, në i kerë, në i se... Po, ama kerë, në i teres, në i teres, në i shikat! Ik, bile për fa, për shes. Po, për e për lësh? 6.000 euro e jakë. E a do më nëllë tash më si bune djallë? Se po, në shqiptarë dhe kena kur bujna djallë u rahatë. Jo, në fakt, edhe puna e moshës, unë i kom 65 vjetë. Tash, në 65, pension. Jo, logika, në fakt, tash pak të pjesa serioze. Logika ka qenë kjo, se qika e madhë është 15 vjeqë. Edhe është vitin e po shkollë të mesme, avden. Tash, edhe 3 vjetë shkom fakultet, avden. Taman kjo shkom fakultet si kimo, e vogla është në të mesmen, a vëdhen. Unë i bësha 45 vjetë, a vëdhen. Tash, a shkon një jeta, mu qunë më nxes, me mi thonë grus, qa po hojmë sot, se si ki qikat. E thot, merë fshije që ta, të e kryni, fshin ato në shpesat. Po, jo, se e kiva të mishën, që e... Refreshi ke kjo, që dëmën kër i bënë 65, asë i një qika ose djali bo 80 vjeç, edhe ki me qka merësh në shpenë, në asina. Kjo ka që logika që e kumë njësë edhe një fmi. E falenderoj Allah unë gjërshalu, edhe grunë që më aplëcoj këtë dëshirë, së zdejke me bërë. Por, zotin. Po jo kjo, këta e ka me grunë tjetër. Si ajo, për... Në telefon, e, që apo më përshu, o, pa të qenë të shku të spital, se më ka linë djallë. Okej. A, ne, që isho gruja? Jo, gruja, thasë të në hezë! Po, ne, kërë të gruja? Kërë kam më të kërë të tëra, vetër. Do, po prapë, ndjenja e qikës është qika, do, qika e ka venin e vetë. Peshone dhe qikat janë të marritë, po janë të marritë, se i ka tri avë, po lecim shumë i madhe, vetër. Se shtyjen cila me ndru, vetër. Edhe këj për dhijke shumë, mësë këmë ditë që dhijin që ka është fëmi. Djemë të dhijin shumë. Dhijvë qenë. Pa, dhe. O, një shumë e mirë, më duke se kisha arune pej... Shumë e se që ka të me rritu, në të arru të endje. Djemë e fëmis 12 vjetë, më nxesë që o të aman adin, kështu e ka ato dhe për por dhe tutët pej por dhe zvet. A, në zështë. Fantastik. Shumë, shumë. E u mënoha me lujtë së në lujtë, adin se më vynë mu në punë. Adin bërtë edhe vëtut për porë dhe së të ke lezer. E kry ma shpecë, e di që ki me zispret me shku në shpecë. Jo më rejom në KTV në intervjist tjetër. Qaj e të thonë? O, valdojmë, bile për kry në shpecë. Emrin, fatës që kino? Fadil, Fadil. Fadil, po. Jëse e kumë vetë, e kumë vetëm ka të regu, thash të ketë regullë që mund të paske bu me emon. Pseve s'pë të gjithasht, u doshna i smeta, diçkratin që është... Ano, ano, me dy në. Ano? Ano, po. Që, ano kryzio? E kam një doja është merakli, inovacion në emra, oj, zërë. S'pas në ni, të më tonë e paska, ja, s'ko, sënë shhh. Kosovë s'ka, në Fronë s'ka shonë. Qëpar të me thë një? Ano ke zoti është një, një diçka e tilë ke. Qitojnë zoti o një, a ne qitojnë po? Tinglimi i asaj e ting ano, tinglimi ano e zgjellën qikat. Unë doja drejtë dorën zemën, doja pak shqiptare emrin me leonë. Që më përqej ke Atos. Atos ishë një bjeshkë në Greqi që ishë e i lirëve, adhen, e kisha me Atos. Ue, të edhe Fatos. Atos. Atos, Fadel, au, me fëllim. Ta ma të shqiptarit. Po, nuk ma përfillën qikat, ma në e reja këtë vogën. Edhe erdhe virë edhe babi e mani, asa e normal që është rejët fëmija, një farë deklaratën polici. 24 orë përfundovat. Ata ka zhjetë një vetë se di shumë i mirë. Hajde, me. Hajde. Ata në këto që janë garat 100 metrë. Me ngajtë, po 100 metrë, po. Edhe një bjondin, budalica vetë, thotë du me sfidu vetër, 100 metrë. Vam, altinë dhe anisë, pa, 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 me drapu. Edhe diku ka gjysë nalët, edhe lodhët edhe këfajet. Qikë?
U lodh, zëna, u këthi. E kishin kënu një kong. A, dhe po, a do të janë? Ti. Okej, për halkuf. Ti, një kong, do me thonë cëllën dush. Jo për bjëndina. Jo për bjëndina. A, dhe një moj bjëndin me sytë e zikë. Okej, rëves, për këne kongën tenë qëto që e këmë bënë 83-84, kërë u konë. Po edhe nëse disonoj ka pak skalirë, s'i s'kum kru mate. Ajë, zotin në rrujt, me disonu, shonë, sa nuk ka. Ja, ka shansë. E robi plakët ku dërë vetë. Hajde, ka zonë e akordet all, F, G, e dërë. E dërë. Ref, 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 e e molin, qash. Këta e kom bo, kër i kom pas, sa kjo vajza, 18-19 vjetë. Këtë kanë. Okej, me këtë kanë i përshëndet gjithë pranishmit në salë. Gjithashtu juroj gjithë juve që keni këto momente a hengje familjare, si syni ti e këso gjërash. Ata shkoj me A. Come on! Zezit qka që shtë mi, ka fonde. Все жизнь вокруг камни дуют в ответе. Так и болтан дуют аску шнук меча. E zëmëra së hamurë. E zëmëra! E zëmëra! Qërë e bërë të arjo e kërë. Ej, a disënova po dhe anës? Asë një pikë s'ki disënu lëqë. U, ma të valojnë. Ishë më stani. Në të hamurë, i këmë shti bustë. Që? A dërë ujë? Që pjëndre, që pjëndre? Moshe. Jo e qëjnë atë qëto se zakonish kërë pe kënej vesh një kongë, në strofën e tretë pëmbjën të fektë. Hajden, e thasht të kom... A, po. Një që e krytu nga me refren, hishtë strofën e tretë. Po të se s'knoj me diafragmë, si idiot me fytë. Edhe më në gjiqi... Po më lodhë. Po më lodhë. Po, që me këllim hormonal. Carës ke bunë, a? Carës. A kam i të nëjshenj? Po, e kam këtë... Po, e kam po... Nesë. Po, he këtë s'kja. Së shtu ble. He, Fatos, bravo Bindi, bravo Fatos. Ta o zemrën, edhin që të kom shokje dhe jaran, edhe jena bëdoll të dytë. Adhin që adhin sa i notin bjen kërë qa. Por zotin. Asha zot. Adhin që flasë sinqeresht, abëden. Vjej notin se ka emisione shumë qikum, abëden.
Edhe kur e nxam veten pi shtëpisë të kështu si idiot thotë çif. Ama jo s'është. Ama s'është aty. Me zamra se e duro bish. Bre, shumë. Ani jo shumë shumë lumtur që ke angazhu këtë familjen, më pëlqen. Po, po e kam punën. Po morën e kisha ek Fatos Berishën kisha prur, se ek idiot tozës. Berisha Fatos. Po, Fatos. Edhe bubjani i mirë është ai. Ani mirë e ki. Po babukun e. Ai ka vës. Po vaja e gare, dini, a, ju falëndire, dini shumë të fort. Ja, ja, zdu me shti djenë të miqës, i kam djemë të lokë të vëne, rrë familje mëllë, qika, e se një ona ka bu frajer, a lonë, si më taku me të një dy mua vete, i kam. A, për ndryshe, Margareta, ne ka këthjel, edhe apëshe, është po, është një zërë, po, knapë, ja, për një me në zërë. Është edhonë. Emisioni është prezenca e gjinisë bukur, dhe më thonë, është mjaftueshme. Lemon, mirëshuna e lafa, dhe nësi kjo që s'pëdhen me folë. Së di kena dhe, së di kena dhe ti qikat bukra, në publiki kena ti qikat bukra, edhe këto dy qikat bukra. Si pas e 4 qika e 5. Shërma këtë qikë, këtë e këtë ajo këku ka ka me moni. Të sëq, cila ka mirë o të më snimot? Kompleksi treja. Po, lës, kompleksit treja është aty ku komorën e një penthouse, fatë që komorën një penthouse shumë të mirë, kismet për zotit, si do është për grus, i mërë thmit, vjenë të unë aty ku këgja fatë, veç balkonin e këtë matë, si të halitën. A, bëjmë planë si shpejt, pra. Si shpejt, derin shtatorin tjetër, zë të fyët të re. A, të e kur të kryët këtë. Dhe me thonë, vizitoni kompleksin treja, ndërtesa treja. Mësë menoni që unë e marë senet këqia. Dhe morë për asysh qëfar më dratore ku morën, qëfar më safir ku morën, qëfar studie këm, qëfar bendi këm. Mësë menoni që e bëjë zgjeden e gabuar edhe me banim. Kështu që kompleksit të reja. Fit zonë, fit zona është përfaqësues i pajisjeve të palestrës, ose të fitnessit, edhe olimp proteinave dhe të gjitha seneve që i vynë një trupit të shtrum, vitamina, proteina, të natë mirat e zotit, energjim, fitnesi dhe fitzona. E Alba Dent, so për më thirin shocat, më të sotë të i këndrejtë dhe në të po? Po, këta nalti ka, më në tumë. I këta nalti ki bo mirë. I ke pos të mirë, të shnosh, i ke pos... Po, i ke pos shnosh, po i ke pos si kështu. I ke pos pak si qëtërenë, po, e di. Kërë pa të kam shumë njerë në bëtë, alë, kërë që vërë një farë... Edhe ju mundu me botë atu, asë një artistë së po dirë më abu se... Që të ka posë? E bërë zërë me... Si goje delfinit e kom pa... Ja, i ke pos të shnosh, po të shnosh, po i ke pos... Majet kanë shku me fëtyrë, po qëtërenë. E po në vesin diaspora, dhëm të kështu anik një, ketë kush po vinë, po, gjdo artist. Ja, gjdo artist, gjdo njeri duhet. Gjdo njeri. Gjdo mos artistat, jënë të shkumet madhe, pi bojnë, pi ndreqin, vërnirë, sa që shqiptojnë këto, apo këpëtën se javlenë, se goja të afrën, goja të larganë. Po, valojnë. Kështu që edhe me bo me tarë dhjera goje, zana e dhëmë të prishtë me bo me posë. A, i zëtë shkë. E hupë femënën pëtë ka të zesi një që i bujnë tri. E Alba Denti me doktort matë mirtë, që është në rrugën B, më se leni pa e vizitu, ose me bo një termen 3-3-4-4-2-7-4-2-8-9. Më se jashtë që një atë non, si dhe mësë të diaspora që këni pare. 20.000 franke, 15.000, në dhëmë, veç me takë shyrë mjeku. Pa. Po, edhe ti thu që pare të qëka bot është, jo, hajde javën tjetër 46.000, me nohna. Po, a me anisë me për mua, jo. Në më tonë me 300.000 euro e më shelë këtë punë, ta heken, mamin. E, një hënë. E, pro, doktor Blerimi është aj që kujdeset për juve në rrugën bë në Alba Dent. E, hepsin e kemi ma vonë, na qëtash e këshim gu një kongë, prej Frosinës edhe bendit tonë. Që ta shëpash Frosinën këtu e, a? Po, po. Së flete, a? Vesh kënon. Kjo vesh kënon, nuk fol. I bën të falja babit, si të shë. E kemi jaran edhe në Afrimin. O, Afrimin, o. E, kështu që, se ketë më mënojnë adin Afrim roboti, jo, jo. Jo, jo, pa, Afrim tjetër është kë. Afrim mui. Shkoj pra me Frosinën dhe me bendin, pa qona dhone, a? A, jas, pa qona eq. Hajde. Po, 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 po. A që një u të gjiraj. Demi pas pak.
si rupeja, andariamo goditi. Bravo Frosi, bravo Bendi, a? Kong e mirë. Tepër, nice, shumë të mirë. So merë një mesaj për Bendi, se këta djemë të mi zguzirë me folë. Ta që e mesaj, a e për zonë zguzirë me njështë. A zërtare shumë mirë. Po, s'kanë mikrofona se pisat që e në këta këmë që më shimbo. Një famën për vetë një plakë. So e kjohërën. O, gjësë, me të ura, tha e komën. Oke. Të lesë, rej? Këta dy vlaznit për Gjilonit për neshqen. Cilene i parin i meve, se se desha? Ma i madhi. A, besimi është ma i madhi. Okej. 2-3 minuta, so mujnë me konë, po. 2 minuta, 3. Ama o ma i madhi. Ava, në këtë gjithë, adin atë vakt, kriz, koja nonën, kusht dhe këqia. Hajde, shëqera, është në është mirë, adin të morën, që këtë, që që dhe një? Ma shumë eron. Mo, bre, eron është, eron. A tashë dhe tashë, se ju për një me kemi jetu keqë, a i zoti, ma. Që kemi jetu keqë? A në qam kanë do njerë mu? Po flasë për adin se kanë ditë gjinin edhe s'ka lonë me hi. S'ka lonë me hi. Muelmen kur patali ndune pe i kështuit vishën njëzi. Pe i ashtit, po. Qam kanë do mu njerë? Më patër morë tri brëndina, më patër qimë njerë. Jetë i zoti qimë në patës. Ti ata, po. E, pula pëtallës. Kur të kanë zirë një unë afinin. Po. Te me flokë gjota, ha? Me flokë gjota dhe dhe këtu. Fenerat. U ma halal Margaret, edhe Frostina në fillim i ka posë pak problem. Pa tortë, po. A e ka këtë? Pa të nërë laznija vetë, i pa të mrej, pa të mësu, se në ka labla këtu. Qa me boli ku me shima. Ja, ja, mos po folio, ne fëllë një pak në zveti. Ndeshta me pyt Vatosin se kem të muzika, kështu a jetu i knu djallit, na i sajnë, ka pak na i ninull, mas i gjithë dhe për jep në njëtën kohë. Ti e tha me bost pyt, ja? Shaj të i knu djallit, tri aftë, qaj të folio? Po, lidhje! Po, të këshyru si vicin, a i qaj të asë denë, ku gjo? Djallit tri aftë, qa po së të nëngë shdo, bom! Të marrë vesh djallit. Knoj qika verë pasere. Po dhe djallit. Një nula. Si knoj djallit se tutet i ka tri javë. Po s'ki nevoj me bërtit. Po kanë nësë punë është i mjërë shumë me kënu. Shumë me kënu. Ja, ala herët është me këndu me jasin. I vogër është, i vogër është dhe ti me zërim. Ka bove që i bli vëzërim. Unë zërim këtë, po, po. Në shëjnë me zërim këtë në shpe. Ja, si këndoj, ala herët është. Ala është. Po, që është e bukra, unë zdu mja imponu pak këndimin, se nuk është që na kemi këmin sa trek, edhe me ja bu familë, fëmive, si do mësë profesion të parë. Unë e kom punu me qika, dhe për të lasë seriosisht, dhe më dhënë, ka artis që kom blionë heqë. Dhe më thonë, të madhën e kom farmaciste, në vitin e parë është farmaci. Bravo. Të dytën mësë për falit i ka kejtë se shumë shpenzime.
Ato do me shumë në bashkëpunim me shikën më specifik për teknike dentare. Teknike? Ajo dentistë këtu edhe bashkë mund me punu. Po edhe djalin çoban e lo ka shtëpi. Po po ne. E kjo që arsye pse vëmë edhe çonte shikat tani na vjen drejt. Çka ka arsye pse sikondoj shumë këngë, a vërtet? Po dëshimisni. Nuk duam një kuadru. Arsyen e kam edhe më të fortë. Ne jemi 1.7 milion banor dhe në 1.7 milion banor, kërë a do më shqit arti, kërë a do më shqit kultur ti, 1.7 milion banorve, po në regull, i shete, bënë, këthen, ketë në regull, po i në komin e ki në vogël. Juko 700.000 artista, 1.7, 700.000 artista. E dhe arsye ma fort që i pjesë vetë edhe i shah, këto gjojnë ama. Po, a një, qaja është arsye kryesora. A mare është e fështirë, po, si do që tjetë. Vje koha kër i këndoj një nula, një nanona, dhe që është në duktë të kanë. Që e ndo një nula një me? Unë e maj me më vala mutrën të e me vogël. Kënësh, adhe pëse s'kom zonë këtë. Nuk i përkas kësoj fushë, për atër si e të pyta, se ti zonin shumë mirë. Valëm dhe të ashtë. Ja, të ashtë kjo e amë që u dhe mi bërë që me një andru pelenat. Bolë, kjo, bolë gjitë që i pjepë, që ajo. Bolë gjinë i mjaftushëm. Po thonë për bozë, po bozë apë ta preshke. Bozë me fi, ja bozë ata fi zi. Që të majtë e ma ka sa ka të të ajtë, këtë varre kom. Ku, ku, na i pytje tjetër aki për fatosën? Kujdes që a pytje për fatosën. Si që a moderatore ke marë që kesh, më s'kesh më rritë një seriose. Më s'kesh me ty, më. A, dhe që komiteti për para që e më lindë, do më thonë, nëse një moderatore ka kesh, u... Pa ndru komunitetin. Jo, e mërshën e që ishën gërmi. E frekeja të fërinashën. Shë fërinatën vetë. Jo, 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 janë ndeshën një farë qipi, ma i morën me në qipat që janë ndeshën. Shë se mojë, alo, kam. Jo, më kje ku ka e mikrofonit. Fote. Ej, na e kemi edhe rubrikën e Hepsit, a dhe shumë shpejt, kemi me bo një rubrikë, rubrika e Margaretës, një lojë. Edhe një loj kemi është, ama këto e kemi tash me Hepsit pullat e Robertit, a e moment pullat e Petritit që e konat e nabetare. Unë e pa ta shita betare një anë e parë. Po të plitë. Po të plitë. Macedonije ke shita? Macedonije pa ta shita. Alon fira i tipi. Edhe ke prodhut? Alon fira i tipi. Ku e me të morit të uta në tren, me të atë në kërmishe, baba e më të më nonat e uta e më gëtske. Pa ta shkuje, pa ta vroja, pa ta mora, betorën edhe një gjallë të agjës atinja, pa ta mora. E ditë e mojë me se. Që e kështë me sindë gramosë. Pullat e Robertit, Hepsi, na vjen për pak, kena me aktru. Një telefonat, vëtë, ki problem pak aktrimin. Shumë e kom problem. Dhe dhe kom trenë, që veçanisë. Që, jenë. E dhe ta shofim që na kam pregadit, kush kom në athirë. Dhe kom kena me folë, hajri e doftë. E qaftë. Mo, fatës! Qështë dush, më nëshme ongru në shpesh e ho? Jo, më thashtë... Po mani, kur pe bënat pjesën e aktivit, dalin dhe të sopat pulles. Paskali e me pulle e këto. E këtër pulle tona vendore, lo që kem hepsi, ka 800 punëtor. E di, e di. Shumë pika në përket Kosovën, heq ma largë më romë. Shumë trupi më ka të rejtë të qëtë kërë kom shti kjerin në atë parkingu në qytetë që e kemi përbohë katedrales. Shumë si jashtë më dëgre. Pa, është që e pjesë. Pa, që kështë mrena e ty. Kur del jashtë, del më pluan. Ama, pi që aty këtë për largosh, bo veç, që ato e kam bo mirë, edhe pika ma e re e Hepsit është që aty të parkingu, do me thonë, Hongra Heps, edhe ma në shkova babukën e ngova beke muzikë. Fatas! Ma, për herë koftë. Kome të bo një thiri që tash, kome të thirë në telefon, një menager i 50 Centit, po, aj menager është po full ship, kome të thonë, po thotë, kime lujt me një rol kryesor, e ty pëdën me të ftu me qenë si i dashuri i 50 Centit. Ha, për herë koftë. A kishe pranu, do me thonë 50 Centi, ko me lujtë rolin kryesor, e ti me konë i dashuri i tina. Apë, që po shpejt, ta menagjera, për janë zara dhe zemë. Dhe kanë mëri i shqiptarët, shqiptarë menagjera në shqiptarë. Shqiptarë? Ok, bravo. Hajde për arko. Hajde për... Alo! A, po, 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 fatosi. Ej, Gens, ku jemë rë? Ty, ja? Mirë valoj, dy alashtë. F
fandet shumë. Po, dhe fandet shumë, fandet. Ola një farë gëzimi, be, ka e no. Po, dhe lezat, mas qika. Gëzim nika në Ameriko, po, gëzim nika, për njëmë në Ameriko gëzimi, po. Roberti, po, bre, që ishtë ndërhyjnë e dente. Qa ko? Po, valoj, man. Gëtë skrimën, e? Ka angazhime, maru. Po, be, po. Una? Me to, a, okej. Okay. Më në me lujt frajeren e ti, o i zi e po. A, a ki ofërës të, a? A mu i pesh një kontakt, a? Se da për një fot, a, fa një, ja, në fiks, po, alo. Hej, alo! A, flet shqip, a, fiti, që shje? E, ti ku më përsi të vion, shumë i mirë, edhe kong të ki fantastike. Po, shpresojmë, vesh, para se me lezu këto, para se me lezu skenarën e ofertës, po më nëjë, jam aktor, për mu është pak punë me lujtë edhe frajerin tënë. Po, ti e ka 6 vilë, hej, të ka zinë një vetë shumë i mirë është. Me tri bjondine dhe një gej. Aj, zëtë. Tri bjondine, bjondine, blond, ja, yeah, po. Tri bjondine dhe një gej, aj, zëtë. I ki parasysh të Prishtinë, o, gërmija një farë parku. Po, gjuk, e marrin këto tri bjondine gejnë e shojnë gërmi, ta shë imagina. Po, po, gejnë, po. O, e imagina, ta shë dyja mojnë krat, e njona e fenerat. U, për ta të shia të nërmë shojnë. Po, a? Se ka kuptu, bre, se ka kuptu, po, dhe. A, nështë ta më skumbona i shkele racizëm a shatë jo, të këtë. Jo, kur gjo, s'ke të thona jajtë ka tirë të më koni doshëri atina. Jo, i zotë runa ku problem është me lujtë, ha. Doshëri rasë. Unë si shabra në është të më të këtë. Jo, i zotë pa ko problem. I ki 3.000. E, këshyre si aktor, si aktor nëse flasëm e kësha lujtë, s'është problem. Me to, afruni. Po, e lunë rolin, po, pa problem, po... A kështë e pranu skena? Po, jo skena. Dhe me tonë, edhe një puthje? Po, e puthje është problem, dhe se te ke funi do puthje teknike, nuk është puthje që do da shumë, po, po, i zdo që farë thëmë të bardhë shumë beduaj, da... Puthje teknike në atë... Po, puthje teknike e banë, është pa problem, po. Unë e kumë lujt në teatrë, kumë bë puthje teknike me djallë, me Dzen Veselin, për shumë, një puth në teatrë, më, kështu, a e është... Që për ta kalëzi një rast, për ta kalëzi një rast edhe mund për të në ofru që shtu me lujt një farë skene, diqka, po të shku atje në lokacionin e gjirimeve, tri pjëndina. Po. Po dalin për hepsit. A, e në konë me ome dhe po. Qa po bërë, tash jem të shku me lujt, që të shtu një farbe, dhe le qëfa që e ki roli, tash po, po, në gej. Tash ko me pu, dhe ore, apo, jen ta me neve, tha, edhe të qojmë aty. Unë e kështë për më qojnë aty, se pak largë, Gërmi. Gërmi. Po, dhe të rarë. Nese. E kulli edhe në rrymë? Në hebës. Oke, ta shumë e kom për Margareta. Po, hajdi ta shumë. Margareta, po të thirë një televizion shumë i madhë. A dhe në televizion i njoftë me nërri. Edhe të thëtë, po të japim shumë më të madhe të pareve, se sa i merë aktualisht të Roberti këtu, në Robi plakët këtu në vetë. A ishe tërhek për i këtë jemi të tonë. A thirë, ja? A thirë, ja? Sa mi të ure? Rrët. Alo. Po, vetona. Shëndetja. Okej. Aha, po, po, pe kuptaj. Po më reone sa i rda të robi, diqysh tash. Po, diqysh s'ka kuptim tash, jo vala, po bëhet shumë najtë këto. U knaqa. Fatosi është këto. Bo kena, të natë mirë ati kena. Edhe më ka pritë shumë mirë valoj për pare. Po jo be jo, jas, kesh... Sa be jo be me? Shkuj me dëmë. A, e po, jas. Si po me të trijo që di jo. Ja, jo, valoj, s'kesh ardhë. Ja, falem dirit shumë. Jo be po në tash, sa i rda të robit tash me i këto. Jo, falem dirit shumë. Hajde këshyni na i kënë tjetër, po ka pëllot. Hajde, më stanin. Hajde, ton. Ciao, falim derit. Ha, sa i dham rë, sa i dham, dhe na e bone, diqysh. Valoj, ke këgja shumë ke, po. Ja, as je, për bravo, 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 ja. Bravo, po qa, me qëllim ja këna bo që ta, dhe që me këshirë po. Haj, sa shtë të e ukule. Hadi, si ta shune ka me Robin. Qa ka për Robin? Robin. Robin,
e ke gjetë një femën, do me thonë është femë në ëndrave. Edhe kim plan mu martu me to si e dashuru ti për shumë. Por, një orë para martesës, thret në telefon femëna edhe thot, nuk dua të martohem me ty, nuk të dashuroj më. Çka do t'i thuash ti? Çajoj një ta, a? Po çajoj, jejo atë tjetërën. E që aplosë në zemrën. Që që shumë aplosë në zemrën ditën e martesës, a? Po. E, më sa qaj. Më sa qaj. Alo, në shpirt? Qa ki? Qetëso, bre, qetëso, ka dole. A? Qa ka? O, Roberti e në zemër. A? Roberti e në blerën këtë ashtë në tjirë. Në Big Brother është, Lu, qka në Big Brother është, po. Qka? S'po dënë mu martua, s'po dënë mu martua. S'po dënë mu martua. Se a kini doshtë mu martua, za i bjeru, ko një martumë. Ha? Qka veç të tek që shtë s'po dënë, ha? Ish më zdanin, Lu, se im Big Brother zdel, zdel singëllaj. Ish më zdanin. Jo, ke thirë këtu, në kopër me neve është Big Brother, po. Ku me di që shka këci lidhja. Në jo, njëm lidhje me fatosin që sa. Mi lem të gjru një farë filmi, me jo, ma kjo 56. Me një putje. Heç më stanin. Jo, s'më në shmitir aty se telefona ndo këtë silojnë aty në Big Brother. Silojnë telefona, nuk më në shmitir, po në muj, shane se hiu në si mësafer, najnata, diçka, diçka. Po, ta që e selomin. Ta që e selomin, po. Poftë mi. Po, jo, nuk më e, ja, se më në ashtu dhe nuk dalë me femrat shokve. Kush është? Kjo, kjo, ja që ka dhe martu me Blerën, po. Më s'pe dhe një djallë. Jo, jo. O, aj, bjondeja? Ho, gjoj edhe një dy, gjoj edhe një dy, edhe po vimë në fatën, si shkojmë gërmi, qeve. Do, ba, më së prekë poshtë, pas e këmë kërë me hepsh, me pulla. Me pulla, me kashër. Do, me që e bjonde. Dvynë për jetë me ditë si veç. Në konë tre bjonde. Po, tre bjonde. Edhe shoj një varë gej, uzi, gej. Edhe e marrin të shkretin, e qojnë në ngërmi. Po, trijat. Qka bojnë, qa përta mërmenja, me ta? Ja. Qa dhëmë? Qa dhëmë? Jo. E përdunojnë. Ja, ja. Jo, ja, qa. Dy e marrin për dore, njëra e fëni rast plak. Dhe të kam, po. Ej, valë se zgjatën pak, po. Nga mu, më si thuj, hirë se e lashtu, ajdaj, kur del pja ty, ty be të haron edhe ty. Hajde, hajde, qao, qao, qao. A mirë të dhënë me këse? Me i të qysh ka këtë lidhja. Pja në ja? Po, më zëgro, është dhëmë, nga qëfarë shumë. Ska jo, të më gërit? Jo, Johani jo, së. Që ka të ruën, kështë... Së është kulturë dhe me hongërë dhe me gjiruën e këte. O, është kulturë. Diaskora, edhe kejtë shikuësit e Klan Kosovës, edhe Robi Plakët këtër vetë, bëna një halal, po do me thonë, kur bëhen dy budal, edhe një qik e mirë, që pjo ka zë një vitë? Një kontë... Ka zë, ka zë, që në gjëmë dhe? Që kjo është vici vitët, definitivisht kjo është vici vitët. Ju përshëndesim, shijem dilën tjetër në Klan Kosovë, Robi Plakët këtër vetë, qa, a bja ka zëva? Një vitë s'poshë kon ki. Ama... Shkurt. Pe kazë e shkurt, veç këto se ka një kërkur qështë, e këm pas plan me kazu javën tjetë të që jenë, po. Së është vici me i ri që ka dojë. Okej. Tri vjëndina. Ja. A që atë? Okej. Qe, ve? Qa është që një, dy, tre vjëndina. Edhe një gej. Edhe një gej. Ta sre që parë atë, ta shë. Si të tri e shojnë gejnë. E morën. E morën, e shojnë gërmi. Ashtë dy e mojnë, qëre? Njona e për njona. Natën e mirë, shihemi delën tjetër me mu dhe me Argaretën. Fatosin mu se mo rep. Ja, valla, s'ka në vërë. Jo, zjanë të mo, për si gjatë e ke kry. Jo, t'i se, t'i me 50 cent. Natën e mirë, shihemi delën tjetër. Ciao.